Shikojni pak të logon këtu të lutem. Kjo logo këtu që del tashi është një restorant, ja ku është. Është një restorant në Dietikon, në këtë post shtrase 2, Dietikon 8953. Në qovë si jepni kësaj në telefonin të uaj këta del Oxygen Restaurant në Banhof, në Dietikon, ku bëjnë një ushqim tradicional shqiptar, një restoranti investuar mirë dhe shumë mirë. Mas flasë më tepër, sepse po takohemi tash në reportaj. Jemi të Hunger Dark, aty krejt staff i Fallship Show-t, bashkë me pronarin e lokalit, bashkë me gjithë njerëzit e mirë të ati vendi, edhe flasim më tepër për këtë restorant, për këtë guzhin, për këtë ushqim dhe për këtë sukses që kanë familia Shehu. Shihemi të darka se jena pak unët, krejt aty. Ju thash që kena me trokit edhe me hongër dikund. Kështu që për para se me hongër, e ke një restorant, e ke një kafeq, një shisha, një biznes, një garaj, një servis, një lokal, një kozmetik, një salon, një parukeri, gjithë shka, gjithë dole biznesi, hedhë një mëre do pore në marketing, sepse urzohen shtë jere, ne mundemi marrë mjau gjiru edhe mjau promovu biznesin se cilit. Në fakte, në qofë se kthejmi këtej, nga ana e ime e majtë, kjo është dore ime e majtë, e kjo është dore ime djath. Në qovë se këthejmë i këte është jemi fix në Banhofin e trenit, në stacionin e trenit në Dietikon, në Zvicër, në Dietikon. E dini ku është Dietikoni? E dini. Ja ku është. Por, sot kam vendosur bashkë me stafin tim, të festojmë se bashku të hajmë një darkë të mirë tradicionale në një restorant të mirë, me një dizajn vërtet shumë të mirë dhe të investuar, me një stil shumë veçantë, me një guzhinë tradicionale shqiptare, i cili quhet Oxygen Restaurant. Oxygen Restaurant në Dietikon, Oxygen Grill. Mund të porosisni çdo lloj ushqimi në këtë vend. Mirë, por thash pse mos ta prezantojmë të shqiptarët e këtij regioni, këtij qyteti. Në fakt të shqiptarët e gjithë Zvicrës, sepse ne shqiptarët i kërkojmë këto vendet edhe restorantet tradicionale. Alban Shehu quhet pronari. Është pronari i Oxygen Restaurantit, i cili na sjell guzhinë tradicionale shqiptare në këtë vend. Sot kam vendosur të vim me gjithë stafin tim, me gjithë stafin e Fallship Show-t, me gjithë ushtrinë e diasporës që është ushtria e Fallship Show-t, të hajmë një darkë së bashku. Edhe do kalojmë bukur, por mos harroni që në këtë mund ta nxjerrni në cep të ekranit adresën e këtij lokali dhe numrin e telefonit. Adresën dhe numrin e telefonit ja ku keni në sept ekranit, që të rezervoni dhe ta dini adresën, edhe mund të vini çdo ditë të javës për të hunger ship. Edhe mos harroni sepse keni edhe parkime të full, keni disa mbi 200 parkime që mund të parkoni, sepse është problem shumë kur ka ambient pa parkim. A fola boll, a fola mirë, a ju pëlqeva në të folur, se jena të mërdhe i pak. Shë që po futëm mrena të restaurant grilli, takoj Albanin, takoj mështërit, sepse njerëzit jam të hongër, po shkoj ju pengoj pak, edhe pastaj do takojemi se bashku me stafin tim të Fallship Show-t për me hongër një darkë gjithë se bashku. Atmosfere pa parë në këtë restaurant, një lokali pa parë këj vend, një restaurant i pa parë këj vend, shë që unë do ha darkë sonde me stafin tim. Hajde me mua. Hajde futemi brenda tek restoranti sepse është full me njerëz, në fakt nuk duam edhe t'i pengojmë shumë se janë duke hunger. Ja ku është. Ju boft mirë gjithëve. Ju boft mirë. Ju boft mirë, ju boft mirë, mos ju pengojmë. Ku po ja nisim këtu sepse na bashkon mikra. Ju boft mirë. Unë jam Jimmy dhe vjem shumë shpesh në lokalin e Oxygen. Alban Shehu ka tradit shumë vjeqare me ushqime tradicionale shqiptare. Është një ambient familjar,
ko shumicën rase weekendit vim për ushqime me më relaksu pak, kështu që jem mjaft kënaqur. Domethënë jeni të kënaqur sepse këtë pyetje dhe çamë të bëj. Edhe ushqimet janë tradicionale shqiptare, pra nuk ka diçka më tepër në Kosovë se sa këtu gjim apo jo. Po faktikisht gjitha gjërat që na i kem nostalgji në Kosovë i marrim edhe këtu në shërbim te Oksigjen restoran dietikon. Kështu që jemi mjaft kënaqur. Bukur. M'vjen shumë mirë. Ju boft mirë edhe s'po ju pengoj më tepër sepse jeni me familje. Juve ju respektoj, keni një program, një emision shumë të qëllum. Ju dëshiroj shumë suksese edhe në të ardhmen. Faleminderit. Eksistoj. Faleminderit. Ku jeton ti këtu në dietikon apo? Unë jetoj në Shprajtenba. Do thonë nga Shprajtenba ke ardhur? Po. Jem afër. Na lidh edhe miqësia familjare edhe kështu që jem mësafir të regullt këtu. Ju kisha bo dhe një apel edhe gjithë tjerve që kanë dëshirë me ardhë, me hangër mirë dhe lirë me ardhë në oksigen. Bukur, të ashtë shikoj që jemi familje, Gjimi, të bëjë dhe pytje tjetër. Fëmije tuaj duan traditë, guzhinën shqiptare dhe më dhe kërkojnë vetë, apo janë të fokusuar më tepër në guzhina zvicrane, italiane, gudion? Po, ne faktikisht edhe në shpi përdormi guzhinën shqiptare, kështu që i lidhë dhe edhe thmit me tradita tona. Ja, opinioni i njërit nga klientit këtu në Oksigjen restorant Alban Shehu. Ju boft mirë, mos ju pengoj më tepër. Se dita që kush e ka rallën me pengu edhe pak. Ja, po futem këtej nga ana djathë im, ja. Përshëndetje. Përshëndetje Altin, përshëndetje për juve, për emisionin Fort Chip Show, një emision mjaft i qelluar edhe një emision që i ka mungu diasporës shqiptare këtu në Zicër. Faleminderit shumë për opinionin tënd dhe zgjedhja menyës tënde mjaft e qelluar në fakt çenka. Gjithmonë bëjmë të oksigjeni, gjithmonë njeri ka mundësi me bazë gjithë të mirë shumë për ushqimin, e ka një menu shumë të mirë, shumë begashme, e ka në ushqimet cilësore dhe ja kësha sugjeru si cilit se dhe mos shqiptarëve këtë në diaspor që të pak të njerë të vizitojnë edhe të bindën edhe vetë se qëfar ushqimi, qëfar cilësit. Bukur se era mishit për mgrehë më ullë, më falë, të lutë më falë, boftë mirë, se era mishit se... A vjenë shpesh këtu në restorant të Oksigjenin? Të pak të një dhe një dhe në mujtë me familje, po edhe dhëtë vetë punës me kolegë, zakonisht drejkën e hajmë këtu. Na pëlqenë, ka shumë zgjidhje, ka ushqime tradicionale, po ka edhe nga kuzhina italiane, pizza, pasta, dhe është kualiteti ushqimit është me të vërtit shumë i mirë. Bravo, më vjen shumë mirë. Tashi, kush është ideatori për të ardhur në këtë restorant? Kush e kërkon këtë guzhinë tradicionale? Kërkon ti, fëmija apo nusja? Po, gjithë nga pak. Unë gjithsesis, ne jemi rritur atje me ushqimet tona tradicionale dhe synojmë sa ma shumë të frekuentojmë këto restoranet që kanë ushqimet tradicionale, po edhe fëmija duke pas parasysh se na shkojmë shumë shpesh në Kosovë dhe këtë në kam fillu edhe këtë në t'ju pëlqej shumë ushqimi tradicional dhe vinë me gjithë dëshirë. Këtu ka loj ushqimesh në fakt që gatuajnë, po unë jam fan si mishit ngurë, pra nej dhe më tërhoqi me ardhë me të pytë ty pak. Unë me gjithë qef ta kisha nda një pjesë ty, e di të njofë edhe kështu edhe ka një kohë gjatë që njifëmi, e di që ta kana mishin, me gjithë qef. Ne dojë gjejmë razin pa e home një gjysë ljope bashkë në këtë vend s'këna melon. Nuk ka problem, kur dushti, njën mi gatë që mërë. Faleminderit shumë, ju boft mirë, nuk po pëngoj më tepër, vazhdoni kënaqeni, shijojeni këtë drekë të mirë. Faleminderit për respektin. Gjithë të mirat, ju boft mirë. Shumë interesant. Alban, jo, prit mos më hik, sepse njerëzit këtu janë shumë të kënaqur në fakt. Edhe me ty kam disa fjalë tek stafi madhymatan, se unë stafin tim e kam këtu mbrapa. Kemi ka rezervuar Albani një dhomë ekstra për neve. Edhe desha me ditë të shi Alban, këtu ka loj gatimës që boni, pra menuja juaj përbët nga shumë... Oshtë të vërtet, ne bojmë thuja ti si gjitha lojet, pi grillit, derin, pizza, pasta, i ofrojmë musafirëve një kuzhinë jashtë zakonisht kualitetit nëltë, edhe pishin edhe vetë. Bukur, të lutem regjia, kamra,
kameraman i dashur. Hedh janë një sy i këtij lokali të bukur, të ambientit bukur. Hedh janë një sy sa të heqën që t'ja okë nejherë ka dole, edhe kam një 2-3 fjalë bashkë me Albanin, por do shkojmë të stafi im, sepse së bashkë me stafin tim sonte kemi vendosur ta kallim. Kemi me hongër gjitha llojet e ushqimeve që i gatuan në ky restorant Oksigjen, por edhe do këndojmë dhe do kënaqemi sonte. Atmosfera do jetë për neve. Hajdin me mua. Alban, shihemi tek do vish me neve? Okej, hajde, faleminderit. Ja, po kalojmë pak tek stafi imi mrekullueshëm që janë sot te restoranti i Alban Shehut. Me Albanin na ka ftuar për i drek, për i dark, edhe drek e dark bashk. Por një dark që rrallë herë ja keni pa çiftin. Ja, po shohim te stafin tim. Hey! Ju boft mirë, ju boft mirë, faleminderit për duart rokitje tuaja, faleminderit shumë. Si jeni? Bukur. Atëherë, un po lirohem pak, po heq dhe jaknën sepse shikoni atmosfera këtu, tavolina këtu e ngroh ambientin. Lutem ndihmo pak. Dashur të lëshikus, folë shqipshovët, jemi me Alban Shehun pronarin e këti lokali. Dhe sonde nga kaftuar si staff. Ne kemi menduar që të vim si staff në këtë ambient të ham një dark të mrekullueshme që si që shikoni dhe ju, rral kund shikoni. Në Zvicër të pakten. Dhe e përgëzojmë dhe e falenderojmë në fakt për mikpritje në Alban. Për para se ta fillojmë të intervjistë të bukur, të janisim me hongër, ta bëjmë i gëzuar gjithë se bashkë. Are gëzuar me gjithë. Gëzuar. Albani dashur gëzuar. Gëzuar e gëzuar. Një darkë e mrekullueshme siç e shikoni në Dietikon, në Bahnhof të Dietikon të Zvicrës me pronar shqiptar Alban Shehu, ku sonte jemi të ftuar si staf. Nuk ka ndodhur asnjëherë tjetër të jemi diku krejt staf i Folship Show-t edhe me miqtë e mi, por Albani sot na ka ftuar dhe në fakt po shikojmë një tavolinë të mbushur plot me ushqime dhe me kuzhinë tradicionale shqiptare, të cilën ne shqiptarët e ndjekim vazhdimisht dhe kemi merak në fakt për këto gjona dhe këto ushqime. Zakonisht ne kur shkojmë poshtë këto gjona konsumojmë më të epër, por në Zvicër kam dëgjuar Alban se sa është e vërtet, do të më tregosh që jeni të partë ju që në fushën e gastronomisë e keni sill ju kuzhinën shqiptare në Zvicër. Është e vërtet? Po, Alten, është e vërtet. Ne në 2006 ja kemi filluar
në Lenzburg, faktikisht në Vildek. Edhe aty çdo san ja ka nis për gastronomisë shqip, domethënë, tradicionale. E tash thuja ti që 15 vite gati ja vazhdojmë. Jem në këtë lami. 15 vite. 15 vite, thuja. Bukur, shikova që në anën tjetër aty, se ky vend sot është rezervuar vetëm për neve si staf. Në anën tjetër ishin gjithë mysafirë që ishin ardhur nga gjithë anët e Zvicrës me familjet e fëmijët e tyre. Restorant familjar. Jeni, domethënë vin familjar, edhe ju jeni si staf familjar që punoni. Po, ne jemi tre vëllezër në Altin. Jemi gjithë, domethënë thuja ti si gati krejt familjarën që punojmë këtu. Që 15 vite. Edhe familjarët i presim, i mirë presim njerëz familjar me fëmijë, me gra. Është një ambient familjar. Është një ambient është jashtëzakonisht i bukur. Përpara se të do të pyes për ambientin, nëse si erdhi ideja me realizuar këtë formë, këtë dizajn të bukur të restorantit, do na tregosh për dizajnin e ideja, por ideja si erdhi ose si lind ideja juaj që ta sillni kuzhinën ose po, kuzhinën shqiptare në Zvicër në atë kohë? Atë ko, unë i kom qenë i ri, po faktikisht baba e ka nisë këtë biznis, edhe ne e kemë beshtet babën shumë në këtë biznis, do më thonë, në gastronomi restoranit. Edhe tashtet e masë vazhdojmë na, faktikisht hala me babën, vazhdojmë ishtë me familje, edhe shtë. Do më thonë, keni vazhduar rrugën e babajt, pra gastronominë e keni në gjakë. Okej, okay, dizajni sepse duket bukur, këto dritaret e restorantit, këto gjonat interesante që i kini bo, ato lulishtet për para atje, gjitha, ide e arkitektit, e juaja, e kini bërë vetë, kini pas arkitekt, dizajnere, qëfar? Ka qenë edhe arkitekti këtu, po ka qenë edhe ideja jonë, po thujet e ma shumë ka qenë ideja babes. Okej. Okay. Po arkitekti ka një mu. Okej. Okay. Eduard Rokitje për këtë staff ka qenë mirë. Për këtë restorant kaq të mirë dhe ambient shumë i ngrohtë. Unë i ftoj të gjithë shqiptarët e Zvicrës anë mban kudo që janë, kur duan të festojnë ose të darkojnë ose të drekojnë mirë edhe shqip, të festojnë në një fest familjare, në një ahëng familjar, në fakt tute Oxygen Grill, Oxygen Restaurant në Dieti Kon, me këtë adresë dhe numër telefoni që keni në cep të ekranit, mundeni sepse vërtet po ja vleka. Alban po shikoj që këtu grilli, të gjitha këto kombinime të mishrave, kemi pula, kemi fli, pite, sallatra të ndryshme, gjitha këto lloj ushqimesh. Pra, domodin nuk mungon as i gjonë në kuzhinën tuaj. Thuhet i se jo. Jo, nuk mungon. Sa për këtë kuzhinës shqip, nuk mungon kur gjojës. Diçka që ndoshta nuk është tek kuzhina shqip, por është preferenca ime, mishi nguri e dur shumë, kjo mungon mu. Mishi nguri tash je. A bjene dhe? Po. Do më thone, e bëni edhe mishi nguri? Po. Bukur, më vjen shumë mirë, Alban. Këtu shikova që ka njerëz, keni frekuentime çdo ditë, pra çdo ditë javës, ka shumë klientë që ju vizitojnë. Po, është e vërtetë. Kemi ne vazhdimisht mishtëri ose thuja ti si tash ata jim po si antarët familjes se na i në rritme ta dhe është një knasi shumë e madhe. Kur është qyteti më i largët i Zvicrës që kanë ardhur njerëzit për të ngrënë drekë ose darkën këtë? Thuja ti si jo Zvicra, po kanë qenë pi Gjermanis, pi Francës, pi Kamosit kanë qenë. Pa. Faktikisht atë qenë Vildek, pi Kamosit, pi Gjermanis, pi Francës, pi Kamos. Organizoni edhe avente familjare kështu? Po. Kjo salë është, thuja ti vazhdimisht e rezervum, pra në henge familjar. Edhe... Unë në faktë, gjdo biznes kur për me pas një imazh ose një potencial për të patur klientel të rregullt, shikohet shumë puna parkimeve, parkplacëve, siç thon këtu në Zvicër. Ju e pash që keni? Po, është realitet. Ne kemi mbi 150 parkplaca. Është një tip garosht që e kemi këtu shumë afër. Edhe nuk është problem për parkinge. Nuk është fare problem. Ej, shumurime dhe suksese me këtë lokal. Ne po fillojmë herë, me qenë se na keni ftu, na keni prit, falimderit shumë për mikpritjen e për respektin, po fillojmë së bashku ne ta bëjmë gëzuar, masa ne kur t'i pim një dy tre gota, ka mundësi me në arë në i pytjen mend. Eduard Rokitje, pra të banë shërë.
Më tharoni edhe një herë për çdo për të ngrënship, për të hungership, për ne shky pulën edhe mishin edhe flinë pitën ship te Oxygen Restaurant në Dietikon të Zvicrës këtu. Në këtë adresë numër telefoni. Na shikoni neve se si hajmë edhe kështu do hani edhe ju. Jemi apo s'jemi? Ja, ku jemi këtu në tavolinë, duke bokzuar me gjithë shqiptarët, anën banë botës, shqiptarët e Zvicrës në veçanti, Turit Nera Bereqeti, Zodhi Oshtoft, Alban Shehu, këtë darkë të mrekullueshme. Si po ju duket juve? Po ju duket e mirë apo jo? Fantazi, shumë bukur. Mos harroni sepse në Dietikon ndodhet restoranti, në këtë adresë siç e thash edhe një herë. Tashi kërcet muzika dhe konga dhe gjitha, por përpara se me kërcit, dora me ditë Alban, a janë i prodhoni vet pra ato çifte mishin të xhona që janë këto, i bëni, i gatuani vet, i prodhoni vet apo si? Po, altin është e vërtet, na gjitha i bëjmë vet, janë produkte të shtëpisë që mbi 15 vite i bëjmë vet, edhe kualiteti shifet. Kualiteti shifet, absolutisht, dhe pranej që shifet kualiteti, po ju lodhe i herë në nëshëqërin, në nëshëqërin e lukëthit, shihemi prapë. Tumë, që moj bene o, ma përne si, ma përne dor, ma përne si, ma përne dor, të prezës përne në omor, ma përne si. Sin altin on ja dy pejo jone që në pshil tyrgji oh mora me gjilpon aman aman që në pshil tyrgji oh mora me gjilpon jone hajde gzuar me gjith gzuar edhe për Albanin gzuar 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 vla gzuar Zuar me gjithë, shqiptar dhe anëmanë, zuar gjithëve. Hej, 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 jallave kam pas një arano të vjetër, se vëdali shok si gjinët tjetër, me sharë kjo në dorë. Ho, ho, zemrat na i digjit e plak, hej, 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 zemrat na i digjit e plak, hej, hej, ani moj sharkia me dym dhe tela, more s'ka kusht bjen, ty si herav tjera, mjeshtri o ty t'ka vdek, oh,
me dorë s'ka kush me t'prek, hej, mjeshtri o ty t'ka vdek, o jorgan, jorgan ojnë kushte, gjithë vija, vija, gjithë vija, vija, o sa kena ta, lalo se qmi me love, shpatlat e mija, e hajde, o sa kena ta, lalo se qmi me love, shpatlat e mija. Falënderit. Falënderit. E me shë ku jam shqiptar, e dhurmalet im në një bora, dhe që s'bashko, për atë dhekla, ngesja mora, e dhurmalet im në një bora, për atë dhekla, ngesja mora, dhe që s'bashko, gjama ta mi bia bia, është Kosova, është Shqipnia, Resi zemër qiftelia, osa e madhe, o Shqipnia. Pse jem toske, pse jem gek, jem një listo me dy dek. Pse jem toske, pse jem gek, jem një listo me dy dek. Nuk ka ve as ka parti, që peshon ke shqiptari. Nuk ka ve as ka parti, oh, oh, oh. Kështu festohet në Oxygen Grill, në Oxygen Restaurant në banovin e Djedi Ikonit. Falenderit shumë Fol Ship Show, falenderit shumë shikusit e Fol Ship Show gjithve, falenderit shumë Alban Shehu, Zoti Shtepis, falenderit shumë vlezrëve tu, familjarve tu gjithve për mikpritjen, për respektin e për këtë darkë të mrekullueshme. Tashmë jam i sigur që shqiptarët nuk do të harrojnë këtë vend. Ne do bashkohemi të pak të nun, mos them vikendeve do i kaloj këtu bashkë me familjen time. Respekt është do të mirë, falenderit Bekim, falenderit Safim. Eu, kalët atmosfera, falenderit shumë, kthehemi në studio. Falenderit shumë edhe për këtë shampajnë e dytë. Shihemi në studio, falenderit shumë.